128 kërkesa për kompenzim për shkak të arrestimit ose dënimit të paarsyeshëm janë paraqitur vetëm 6 muajt e parë të këtij viti, e të gjithë këta persona që pa të drejtë arrestohen ose dënohen kompenzohen njësoj. Kështu thuhet në udhëzimin administrativ të Këshillit Gjyqësor të Kosovës që në emër të dëmit material këta persona kompenzohen me 9 euro në ditë nëse janë të papunë. Ndërkohë nëse janë në marrëdhënie pune, kompenzimi shkon deri në lartësinë e pagës bruto, ndërsa në emër të dëmit jo material e moral, ku përfshihen dhimbjet psikike, shpirtërore, frikës së trupit, kompenzimi është 6 euro për çdo ditë të kaluar në burg apo arrest shtëpiak. Por me këto kompenzime nuk përpajtohet avokati i popullit. Ne dhe kemi sugjeru që në kuadrat njëtit proces do të revlerësu edhe kjo pjesë tjetër e kompenzimit, sepse nuk mundësh njërë linare, njërë të njëtë mi pagu si kompenzim pavarësisht në qëfar situata, si qëfar atanë, sepse se cilë rast dalën e kështë praktika shtetëve tjere, kjo është problemi që ne vazhdojmë e pas për momentin. Ndërkohë për numrin e lartë të arrestuarve apo të dënuarve pa arsye, e njoftuar është edhe kryetaria Komisionit për Legjislacion. Albolena Haxhiu thotë se këto raste duhet të paraqesin shqetësim për të gjithë sistemin e drejtësisë. Është shqetësuese që një numër i madh i qytetarëve janë në paraburgjem apo në burg pa fajin e tyre. Vetëm për shkak të jo profesionalizmit të institucioneve drejtësisë dhe natyrisht kjo do duhet të përfundojë problem dhe shqetësim madhor. Haxhiu paralajmëroi se për këtë çështje do të flitet edhe në seancë plenare. Ajo thotë se do të ftojnë kryesuesin e Këshillit Gjyqësor të raportoj, anëse një gjë të tillë ka bërë në komisionin parlamentar. Është e rëndësishme edhe në seancë kuvendit dhe njëra prej çështjeve që do të ngrihet aty do të jetë natyrisht edhe kjo. Për shkak se është kohë problematike edhe për shkak të buxhetit, por edhe për shkak se domethënë po shkelen konventat dhe standardet ndërkombëtare. Sipas Haxhiut, kryesuesi i KGK-s në Hatidrizi do të ftohet në kuvend në fillim të sesionit vjeshtor.